përshëndetje dhe juve. Ndodheni në Qerm të Lushnjës apo jo? Si është situata atje? Tani që flasim, unë ndodhem në Qerm sektor ose Qerm Pasha, siç e thon banorët këtu. Për hir të vërtetës, situata duket ende e rënduar sepse lumi skumbin ka krijuar një çarje në argjinaturën për katse. Ne jemi në teren bashkë me forcat e armatosura, me trupat specializuara xhenjere dhe me trupat e batalionit të Poshnjës për të vlerësuar fillimisht situatën, për të parë me kujdes se çfarë mund të bëjmë, çfarë mund të ofrojmë. Neve jemi të angazhuar si forcat armatosura që natën e mbrëmshme në disa pika të territorit të Republikës Shqipërisë, po këtu është e nevojshme një ndërhyrje emergjente. Dhe po shikojmë mundësinë se si të përballemi me këto të papritura të natyrës. Nuk është e lehtë, absolutisht nuk është e lehtë për të gjetur një rrugëzgjidhje, por njerëzit tani janë në terren së bashku duke bashkëpunuar me pushtetin lokal, me nën prefektin e Lushnjës, kryetarin e bashkisë Divjakës, kështu që kjo është situata për momentin. Ne vendodhemi këtu për të përballuar këtë emergjencë me ato mundësi dhe mjete që kemi. Për sa forca bëhet fjalë, zoti Bazo? Sa forca armatosura bëhet fjalë? Ta, në rang Republike, forcat armatosura i kanë kaluar të 600 vetët. Por në Qerm, në këto momente? Këtu, në Qerm, në këto momente, mund t'ju them se jemi mbi 70-80 njerës. Ndërkohë zoti Bazo, edhe një herë thas, ne po mundohemi të vlerësojmë, nuk është çështje e numrit njerëzve, po është më shumë teknika. Ne sollëm dhe një helikopter për të parë mundësinë e ndërhyrjes nga ajri për të lëshuar inerte në vendin e çarjes, por dhe kjo nuk rezultoi shumë e suksesshme. Kështu që nuk është fjala ke sasia e njerëzve, po është fjala teknikës se mund të gjejmë teknikën e duhur për t'u përballur kësaj situate. A janë bërë evakuime në Lushnja, në Qerm, qoftë nga ajri apo edhe nga toka? Është ende duke u vlerësuar, do të jetë apo jo e domosdoshme për të evakuar disa nga familjet që ndodhen në krahun e djathtë të rrugës në qoftë se të shkojmë në drejtim të Divjakës, por ky vendim nuk është marrë ende, ne këtu jemi për të ndihmuar edhe në këtë rast. Mirë, zoti Bazo, ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe ju uroj punë të mbarë. Ju falenderoj juve.